Përshëndetje, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët të nderuar teleshikues. Takohemi edhe ditën e sotme së bashku drejt për së drejti në emisionin Shtypi Ditës dhe ju në ekranin e Report Televizion. Fillimisht do të jemi tek titujt kryesor të gazetave, çfarë kanë pasqyruar të përditshmet shqiptare në faqet e para të tyre për aktualitetin politik, social, ekonomik dhe jo vetëm, ndërsa në pjesën tjetër të emisionit do të komunikojmë së bashku në lidhje me një temë dite ku sigurisht nuk mundi shkëputemi aktualitetit dhe zhvillimeve më të fundit politike në vend. Por fillimisht nuk po e zbulojmë temën sepse po ndalemi tek faqja e parë e gazetës Panorama, e cila për këtë diel të nën Shkurtit hapet me këtë kryertikull. Kushtet dhe afatet, formulari si përfitohet kredia e butë në Tiranë. 3 dokumentet që duhet të dorëzohen në njësinë administrative pas datës 15 Shkurt, një muaj afat për aplikim, kushtet e bankave. Në faqen 11 vjen i plot shkrimi. Mëtej, aksioni i operacionit Forca e Ligjit, bllokohen makinat e blinduara të Gjokës, Taullait, Rumit të Shijakut dhe Durimbamit. Në faqen 7, rezultatet e një jave kush janë 17 të fortët që po verifikohen nga policia. Ky është pra një tjetër shkrim të cilin e gjeni në faqet e brendshme të gazetës Panorama për numrin e sotëm, ndërsa lexojmë të tjerë tituj. Inspektorati i lartë i drejtësisë, Artur Metani hap garën për inspektor, kemi 900 ankesa për prokuror, shkrimi në faqen 8. Në Durrës, grabiten 100.000 lek me pistolet loder në një zyrë kredi dhënjesh. Në faqen 9 të gazetës Panorama e gjeni të plot këtë shkrim, ndërsa së bashku me gazetën sot vjen edhe suplementi i shëndetit. Flet infeksionistja, virusi vdekje prurës, rrugët e transmetimit dhe kush rrezikohet, nga faqja 13 deri në faqen 16. Jo minifunde si për gjurit, Enver Shëngjergji rrofen mbledhjen me Ramizalin si u dënua festivali i 11. Kompozitori rrofen pas kuintat ishte Gratske Ramizalis për të goditur Fadil Paçramin, Todi Lubonjën dhe të gjithë grupin e kulturës. Në faqen 18 dhe 19 e gjeni këtë shkrim, i cili shoqërohet edhe me 2 foto qendrore, kompozitori Enver Shëngjergji dhe kantautori Francesc Radi në festivalin e 11. Me ambasadorët, meta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, SBA në Ballkan, faktor kyç për paqen, sigurinë dhe demokracinë, një shkrim që e gjeni në faqen 3 të gazetës Panorama. Shohim edhe 2 titujt të kryesor në formën e opinioneve dhe editorialeve. Vath në vesh, kap që të kapësh, ua nga Edmond Tupja, në faqen 21. Dhe Fatos Çoçoli, Amerikanët, gazi dhe nafta, shkrim që e gjeni në faqen 21 të gazetës Panorama për numrin e kësaj të diele. Me këtë shkrime do të ndajemi nga kjo e përditshme për të shkuar në këtë momente tek faqja e parë e gazetës Tema, e cila hapet me kryertikull problemi që në lindje i Lulzim Bashës, përse nuk bind aktori 1 milionësh euro. Në fotën qendrore shohim kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i shoqëruar sipas tij nga një pensioniste me të cilën ka bërë pazarin për të treguar vështirësitë që has kjo kategori në Shqipëri. Gazetari i Zërit të Amerikës bën për ujë të ftohtë Ilir Metën, debati plot në faqen 4 për çështjen e Komisionit të Venecias në lidhje me veprimet e presidentit për 30 qershorin. Rubrika satirike Antena brenda familjes, këshilltari Henz shpjegon pse u kthye Luli tek shtëpia e gjyshe Verës. Protesta për teatrin dhe lufta civile brenda saj, në faqen 6 dhe 7 është një tjetër shkrim, ndërsa ulemi në fund për të parë të tjerë tituj. Pacientët po vdesin se hipin në ashensor, mjekja tallet me Bashën, si mund të thuhen budallallëqe të tilla. Mjekja Silvana Çeliku ka reaguar pas një deklarate të kreut Partisë Demokratike, sipas të cilit pacientët te kirurgjia po vdesin se po i transportojnë me ashensor, në faqen 3 i plot shkrimi. Replikat mbledh veten more mirë se po të heqin kokën një ditë. Rama përplaset me qytetarët për aksionin anti-KÇK. Kryeministri Edi Rama ka shkëmbyer disa replika me komentuesit në faqen e tij në Facebook për aksionin anti-KÇK të nisur prej të hënës, një shkrim që e gjeni në faqen 4 dhe 5 të gazetës Tema për numrin e sotëm. Mëtej, dëshmia e rrallë e ish diversantit në 3 misionet tona në Shqipëri na u vran disa shok dhe u kapi gjallë Sami Bardha.
Tema publikon historinë e panjohur të grupeve shqiptare antikomuniste që u morën nga anglo-amerikanët dhe u dërguar në bazën sekrete në Maltë, ku stërviteshin nga koloneli i shërbimeve sekrete britanike Harold Adrian Russell në faqen 10 dhe 11. Shohim edhe opinionet dhe editorialet që si gjithmonë vinë në të djathtë të gazetës Tema. Me robazë sjell Basha mund ta ketë qetësuar gjyshe verën, por ka çmendur gjysh Saliun. Lulzim Basha u shfaq sërish dje me gjyshe verën, militantën e thekur të Partisë Demokratike, që tashmë i ka gjetur punë si aktore spotesh publicistike. Shkrimi në faqen 8. Shpëtim Nazarko, Edi dhe Albin kështu po vraponi drejt Asgjykundit. Shembullin e dhanë më shumë se një herësh, kam dëshirë ta përsëris prap. Kalimi nga një sistem qeverisje apo të doni rend shoqëror i ngjan atij me të cilin një ambise rilyen muret e shtëpisë në faqen 8 dhe 9. Dhe veton surroi historia e shkurtër dhe e trisht e letrave të pagjetura për Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin. Dita e parë e punës, kryeministri Albin Kurti e gjeti të pastruar tavolinën e tij të punës. Dikush tha se aty duhet të kishte qenë një letër me buku shkrim e shkruar me dorë. Detajet e plota i gjeni në faqen 9 të gazetës Tema. Me këtë shkrim do të ndahemi nga faqja e parë e kësaj të përditshme për të shkuar në këtë momente tek ballina e gazetës Dita, e cila hapet me kryeartikullin Katrahura, ekskluzive nga Mojkom Zeqo. Një analizë mbi politikën e ashtu quajtur postkomuniste në Shqipëri. Pse është demonizuar dhe e dështuar në substancë? Pse krerët e partive pa ndonjë përjashtim janë diletant ose artist? Tashmë është bërë një përfiturim popullor i vrazhd, i përgjithshëm, zhgënjyes që artikulon për politikën konceptin e të marrëzishmes dhe të anormales. Kemi një zhgënjim të shumanshëm deri në ind nga politika. Shqiptarët nuk kanë më besim, as shpresë si duhet dal nga kjo humner. Në faqen 2 dhe 3 e gjeni këtë shkrim tek Dita për numrin e sotëm. Shohim të tjerë tituj: kërkesa top sekrete Mehmet Shehut për kancelarin austriak. Ylli Polovina botohet për herë të parë letërkëmbimi sekret mes kryeministrit shqiptar dhe kancelarit austriak, kërkesa e pazakont që i bënte dhe përgjigja që erdhi nga Vjena. Shkrimi në faqen 14. Gjithë ky aktrim nga klasa politike, nga Edona Lukaçaj në faqen 7 dhe Lule Arjan Shehu Opollumbi Bardh nga Arben Duka, një shkrim që e gjeni të plot në faqen 6. Mëtej, projekt ligji do të privatizohen ish repartet ushtarake edhe në zonat turistike, në faqen 11 emrat në brendësi, ndërkaq po në brendësi nga faqja 12 deri në faqen 18 do të lexoni Energjia 2020, një vit jo i lehtë, sfidat e sektorit, flitet për borxhet dhe zonja nga Praga, një degëz ulliri nga Çamëria, përkujtimi vjen në brendësi. Ndajemi edhe nga gazeta Dita dhe shkrimet e saj për të shkuar në këtë momente tek faqja e parë e gazetës Koha Jon, e cila hapet me kryerartikullin: Berisha, asnjë kompromis me Ramën, duhet rrëzuar. Ky është kryerartikulli për numrin e sotëm të kësaj gazete, ndërsa mëtej, a është kjo deklaratë e tij si një reagim ndaj hezitimit opozitar të deri tanishëm, të cilët nuk e rrëzuan dot vitin e kaluar kryeministrin Rama siç premtuan, apo mbetet paralajmërim për mos ulje këtë vit në pazare me qeverinë. Ish kryeministri Berisha lëshon thirrjen, personalisht nuk do të firmosja asnjë marrëveshje me Edi Ramën, ai ka moralin e horrit sepse pas paktit të vitit 2017 u përpoq ta paraqiste liderin e opozitës si vartësin e tij. Edi Rama rrëzohet vetëm me revolucion, ndaj opozita të mos rri, por të ngrihet kundër kryeministrit. Shkrimi plot vjen në faqen 3 të gazetës Koha Jon. Presidenti Meta takon kongresmenin amerikan Michael McCall, forcim i partneritetit strategjik SBA Shqipëri. Në foto shohim edhe një shtrëngim duash mes presidentit Meta dhe bashkëkryetarit republikan të Komisionit për Politikën e Jashtme në Kongresin Amerikan. Në faqen 16 vjen i plot shkrimi. Nënkryetari i Partisë Demokratike, Paloka, operacioni Forca e Ligjit bën nul reformën në drejtësi, kriminalët po lirohen për fushatën e Ramës. Në faqen 5 vjen i plot shkrimi.
Luigi Soreka, ambasadori i Bashkimit Evropian, paketa anti-KÇK të respektoj reformën e drejtësi, një shkrim që e gjeni në faqen 7. Ish deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim Përparim Spahiu, qeveria pa ide dhe program, investimi i vetëm është propaganda në faqen 6. Sekretari i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, vetëm zgjedhjet e parakoshme mund ta zgjidhin krizën, në faqen 4 të kësaj gazete e gjeni të plot shkrimin. Opinion, ignorancë dhe marrëzi e rrezikshme e qeverisë nga Luan Rama në faqen 6 dhe aksioni, operacioni Forca e Ligjit blokon makinat e të fortëve, forcat e ndërhyrjes së shpejt, aksion në disa qarqe, në faqen 10 shkrimi. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, të ardhurat nuk u garantojnë jetesë minimale pensionistëve, në faqen 7 dhe mediat italiane, La Repubblica shkrim për Shqipërinë, jemi gati për Evropën, por korrupsioni frenon ëndrrën, në faqen 13. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Koha Jon dhe të gjithë titujt kryesor të publikuar në të. E lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Sot, e cila në fakt është e fundit nga gazetat politike, sepse më pas vjen ajo sportive. Autoriteti i dosjeve plas bombën, 3 deputet spiun të sigurimit të shtetit, ish agent edhe në polici, Ministrinë e Brendshme dhe atë të drejtësisë. Ky është titulli kryesor, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni: frika e zbulimit të lidhjeve me ish sigurimin, politika refuzon verifikimin, bien kërkesat për AI-DSSH për ndryshime në kodin zgjedhor. Zbardhet ankimimi në apel kundër Berishës, ja si prokuroria dështoi me pyetjen e dëshmitarëve për Çez, nuk vlerësoi sa duhet provat. Ky është një tjetër shkrim që vjen tek gazeta Sot për numrin e sotëm, ndërsa 21 vite nga Rambujeja, Klosi dhe Koçi jap se Berisha doli kundër i Shërbeu Miloševićit deri në fund, betejë kundër Kosovës dhe takimi me Arkanin. Plot 21 vite më parë u arrit marrëveshja përkohshme paqe mes Republikës Federale të Jugosllavisë dhe një delegacioni të shqiptarëve të Kosovës në Rambuje të Francës. Marrëveshja u hartua nga organizata e Traktatit të Atlantikut të Veriut, NATO, ndërsa u zgjoll kalaja e Rambujes si vend ku mbajtën negociatat, të cilat nisën më 6 shkurt deri në 23 shkurt të vitit 1999, një shkrim që gjeni në faqen 4 dhe 5 të gazetës Sot. Gjidemi në krye për të parë të tjerë tituj: hapen vendimet për gjyqtarët, 900 dosje në sit nga Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, ja si do të fundosen të korruptuarit që nuk kanë hyrë në veting, në faqen 9 vjen i plot shkrimi. Dështojnë tentativat e Metës për të qetësuar ujërat me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, takime vetëm me zyrtarë të dorës së dytë dhe vjedhje fotosh me Pompeon. Presidenti Ilir Meta duket se nuk ka arritur të qetësoj ujërat me amerikanët. Prej disa ditësh ai ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka zhvilluar një sër takimesh. Shkrimi plot në faqen 7. Sali Berisha presion të hapur Bashës, i kërkon të qëndroj larg një 17 maj të dytë, kërkon revolucion si në Bolivi për largimin e Ramës. Ish-kryeministri Sali Berisha ka shtuar presionin ndaj kreut demokrat Lulzim Basha pas uljes së palëve në tryezën e reformës zgjedhore. Në faqen 8 vjen i plot shkrimi. Zevdeda, arti po shpartallohet, bëhet vetëm propagandë, kemi një ministri kulture të dobët. Flet aktori i mirënjohur nga Shkodra, i vlerësuar me aktivitetin e tij në jetën artistike dhe po vazhdon me suksese të tjera. Me rolet e tij, Zevdeda ka marrë shumë vlerësime nga publiku për atë që po sjell në skenë. Në faqen 18 vjen i plot shkrimi për artistin e mirënjohur shkodran. Jens Tomori, Eurofej fërkimet me fëlerin kundër Gjermanisë, u kam shënuar 2 portierëve më të mirë në botë. Ndoshta të rinjt nuk e din, por ish lojtari i Partizanit dhe kombëtares Genci Tomori u ka shënuar 2 portierëve më të mirë në botë në fillim vitet e 80-s. Schumacheri të Gjermanisë dhe Konçiljas së Austrisë. Detajet e 7 prillit 1939, ja si Italia nisi sulmet, beteja në Durrës dhe si Hitleri i dha dritën jeshile Mussolinit, goditja që mori zogu, në faqen 12 dhe 13.
Dalin në pa detaje nga pushtimi italian më 1939, mediat e asaj kohe kanë raportuar për këtë çështje. Gazeta po tregon sot detaje nga raportimet mbi betejën e Durrësit dhe si nisën sulmet ndaj zogut. Kredit e buta për 2020-ën janë të ardhurat që duhet të kenë familjet dhe si do të përcaktohet struktura e apartamenteve sipas pagave, shkrimi në faqen 10. Ndërkaqojmë edhe komentet dhe analizat që si çdo ditë vinë në faqen 16 dhe 17. Nga Bardul Bejko, turisti i huaj në 2 orë zbulon si në Ksamil me natyrën bëhet horror. Nga Ylli Meqe, këta ormiku im janë ata që mos qofshin kurrë. Edhe Besi Bekteshi, pushteti i Tiranit nga Marzia e Sovranit. Ndajemi edhe kështu nga faqja e parë e gazetës sot për të shkuar tek e përditshmja e fundit në këtë hapësirë të parë të Shtypit të ditës këtu në Report TV. Panorama Sport është e fundit dhe hapet me këtë kryerartikull. Kukusi fantastik, Gjici Tirana nuk na trëmb. Skuadra e Duros përmbys Laçin dhe rimerr komandën, tjetër provë force në Elbasan. Presidenti bardhë blut me kalendar të lehtë, s'na vën në presion, një shkrim që vjen i plot në faqen 2 dhe 3. Dursakët zhgënjen Teuta, luftëtari e shtangë në fund, në faqen 10 vjen në i plot ky shkrim, ndërsa më të i lexoni polemikat në Korçë, Bylisi acaron Skënderbeun, Kaplanaj dha urdhër të lini ndeshjen, shkrimi në faqen 6 dhe 7. Shohim rezultatet e kategorisë superiore. Vllaznia Tirana java e 21 0-1, ndërsa Dejan luajtur Kukusi Laçi 3-1, Skënderbeu Bylisi 1-1, Partizani Flamurtari 2-0 dhe Teuta Luftëtari 1-1. Ndërsa kategoria e parë në javën e 15 të luajtur dje, Apolonia Pogradeci 2-0, Bureli Kastrioti 1-1, Tërbuni Vereçiku 2-1, Erzeni Egnatia 0-1, Iliria Devolli 3-3, Turbina Oriku 0-0, Lushnja Elbasani 3-0 dhe Shënkolli Besa 0-1, ndërsa sot në orën 14 luhet sfida Dinamo Korabi. Apolonia merr Kreun, Lushnja dhe Besa nuk falin, nga faqja 11 deri në faqen 15 gjeni shkrimin, Kastrioti ndalet në Burel, Erzeni bie sërish dhe jep dorëheqjen Stavri Nica. E jashtëzakonshme e curia e kësaj Apolonie. Fjelakët kanë poshtur 2-0 Pogradeci në një ndeshje direkte për vendin e parë dhe tashmë komandojnë grupin për herë të parë gjatë të gjithë kampionatit. Një fitore e mundimshme, por e merituar përballë një Pogradeci që ja bëri të vështirë Apolonisë. Ndërsa në faqen 8 Tirana, Egbo lojtarët të bëjnë kujdes me femrat. Itali, Kumbulla Super Verona përmbys Juven në faqen 16 dhe 17, ndërsa sot në orën 20:45 minuta, Inter Milan Conte jemi plus 19, por nuk i zë bes djallit. Nga faqja 18, faqen 20 e gjeni të plot të këtë shkrim, mëtej drejtori i Barçës, Abidal trëm tifozët nuk e di nëse që qëndron mesi në faqen 21, Gjermani, Bayern Leipzig, finalja që e vendosin bomberat, dhe në faqen 24, basket meshkuj, bindin Goga dhe Vllaznia, Teuta thyen Partizanin, shkrimi në faqen 23. Ky pra Shtypi ditës në Report Televizion me gjithë titujt kryesor të gazetave. Kemi përfunduar, këto ishin titujt kryesor të gazetave shikues të nderuar dhe gjithçka e përgatitur në faqet e para të tyre. Kemi parë që nga Panorama deri tek Panorama Sport, çdo gjë që është shkruar nga kolegët e Shtypit të shkruar në vend, ndërsa sigurisht në gjitha të përditshmet politike nuk mungonte të paktën një lajm për paketën e famshme anti-KÇK, të kaluar si një akt normativ nga qeveria, e cila është vënë në zbatim për një javë dhe tashmë ka vijuar puna edhe në bashkëpunim me operacionin Forca e Ligjit për të sekuestruar mjetet e blinduara apo për të goditur personat të cilët dyshohet se pasurinë e tyre e kanë vënë nga burime kriminale. Ndërsa sot kemi marrë një temë në fakt e cila ka të bëjë pikërisht me KÇK-n, por e kemi kapur në një tjetër këndvështrim. A mendoni se paketa anti-KÇK, për ata që nuk e dinë, KÇK është
kap që të kapësh, siç e ka thënë kryeministri, duhet të kishte nisur nga politikanët e Shqipërisë pa dallime partijake. Kemi zgjedhur këtë temë sepse në të gjitha lajmet, në të gjitha informacionet që kemi bërë gjatë javës, kemi parë që tek shqiptaria.com, aty ku ju keni mundësi të komentoni dhe të jepni mendimin tuaj, keni kërkuar që paketa anti-KQK duhet të nisë nga politikanët, të cilët pavarësisht se deklarojnë vetëm një rrogë, kanë miliona lekë apo miliona euro pasuri dhe një gjë e tillë sipas tyre nuk është e justifikuar, pra sipas qytetarëve, sepse nuk mund të vendosen pasuri me shifra aq të mëdha me vetëm një rrogë. Kështu që ne presim mendimet tuaja, qarta si duket edhe nga rezultati i deri tanishëm i sondazhit, që pjesa dërmuese, pjesa më e madhe atyre që kanë votuar mendojnë që duhet të kishte nisur nga anti-KQK-ja, pra duhet të kishte nisur nga politikanët, ndërsa jam shumë kurioz dhe shpresoj që ndonjë nga këta të 6% na telefonojnë dhe të na tregojnë pse mendojnë që nuk duhet të nisë nga politikanët paketa dhe akti normativ anti-KQK ose siç thot kryeministri anti-KAP. Ndërkaq ne jemi live edhe tek shqiptaria.com në Facebook, ku ju keni mundësi të komentoni dhe komentet më të mira i përzgjedhim për të lexuar bashkë me emrin tuaj në emision, ndërsa për gjithë ju që na ndiqni jashtë kufive të Shqipërisë mund të kontaktoni në report.viz.tv.al, aty ku ju mund të gjeni drejt për së drejti të gjitha programet e Report Televizion, duke përfshirë edhe Shtypi i ditës dhe ju. Presim telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Po, falë, një ditë. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit, po më bëhet edhe mua qefi që sot i pari telefonus, se më smakonova si herë, as i rrallë. Po kështu, me patriotët kështu ndodh mua, pastaj më akuzojnë se favorizoj ata nga Shkodra. E kuptove tani që s'kam asgjë në dorë? Po ata për jugut gjithë sa thojnë, bile ata thojnë që akti normativ anti-KQK. Po. Ata thojnë do të fillu prej politikanëve, të drejtën edhe këtu ata binë dakord me mua. Po. Por kur një gjë marrën në rëndësi, mësëmëna, Sali Berisha, Lozim Basha, Ilir Meta, e tjerë, nuk ka këto qeveritarët e mas 2013, nuk përmanet asnjë. Tashi, unë e kuptoj deri diku, edhe atë po thonë të fos rregull, nëse mund ta qojmë kështu. Po, sigurisht. Njeriu do të kenë realisht. Por për krimin e këtij realitetit, unë i bëj me faj edhe mediat. Po. Me që po diskutoj me televizionin tuaj, edhe televizionin tuaj. Po, atëherë, për çfarë më han? Na dina Partia Demokratike propozoi me bë vetimin e politikanëve. Partia Demokratike, Lozim Basha në opozit, kërkunin me nërtu i ligja, diçka, tash se si dina ta punë që si bëhan tamam, por më ekzekutu, më kriju, më bën vetimin i politikanëve, me verifiku pasuni, me verifiku lidhjet ndryshme që mund të kenë, me verifiku gjithçka. Edhe herë se kam qenë që ta mëgjojnë mirë ta telefonu të atje që me sa duke dinë se nuk e në gjenë në hetoj vërnan. Partia Demokratike deshti dhe propozoj me ba vetimin e politikanëve. A dina na reagimin e Partisë Socialiste? E dina. Nuk e more parasysh që punë. Atëherë më vlla, si më thuti mu Partia Demokratike me drejtuesit e Partisë Demokratike janë ashtu. Por kërkojnë në bë vetim, kurse këta qeveritarët e mas 2013 janë të mirë, por thonë nuk donë me bë vetim. Po tash këtu kam me ju media, kupton se ju duhet më sqaroj njerëzit se njerëzit kanë probleme, ama ata harrojnë, kupton? Unë nuk i vëm ndoshta edhe falfaj. Por këtë po tha me ironi se ata dinë shumë mirë ata punë. Po. Ashtu domosdoshëm vetimi, ashtu domosdoshëm. E drejt. Mirë, faleminderit. Se që të mos u ha më shumë kohë telefonatave të tjera. Faleminderit që u bëre pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt, ndërsa ne do të shkojmë në këtë moment tek një tjetër telefonat. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje, mirë dita. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Më thuaj.
Unë jam plotësisht i bindur që vetingu duhet kishte filluar tek politikanë më parë, por kush do ta bënte këtë vetim? Prandaj duhet përfundohen me gjyqtarë prokuror. Jo, po flasim. Duhet i morën me radhë gjërat. Jo, po flasim për anti-KÇK në fakt. Politikan. Po flasim për anti-KÇK, jo për vetingun, sepse anti-KÇK-ja ka nisur pa ndonjë miratim, po themi në parlament, apo pa ndonjë proces të caktuar, por thjesht si një akt normativ. Kështu që mund të fillonte fare mira edhe nga politikanët. Po, mund të fillonte tek politikanë, kryesisht tek kokat kryesore, që ishte Sali Berisha, te Ilir Meta, edhe tek Edi Rama, pavarësisht se si kryeministër është me i në kohët e fundit, siç duket, dhe jam plotësisht i bindur sipas meje se do të ishte dali pastër. Por janë me dhjetëra të tjerë, që duhet të ishin verifikuar. Kryesori kryesorit është Ilir Meta ose Ilir Floridi, siç e njohin gjithë shqiptarët. Mirë e qartë, faleminderit. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Përshëndesim edhe ne. Do të presim një tjetër telefonat në këtë momente. Sa më shumë rritim që të ketë emisioni dhe sa më shumë telefonata që të marrim, aq më mirë është. Shkojmë te komunikimi tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Po, më thuaj. Kapësh do të filloj ke politikanëve para. Edhe këtë do të bëja Amerikë bashkë me Arabët, se pas i bënë Amerikë me Arabën, s'ka më të bënë një kapshet. Mirë popullin. Po. Se këta në bile luksoze, makinë luksoze, s'ka as melke me të pushin me ta. Për nëjë, i bëthire aso e ambasatë Amerikanë dhe bashkinë Europianë, me edhe një politikanë, me gjithë me të në Florinit, me Stalin, me gjithë të fatasi, këtë politikanë, e ka bërë sekretar këtë vend të Shqipërisë tonë. Mirë popër. Isha dhe në gjallë Amerika, ambasadari Amerikanë e reja. Këta, melke me ta. Se vallahi për zotin, e di që ka bërë popër dhe. Po në i përë se këtë këpati mojë 6 milek në sënë. Vetë, bëjë 6 milek kafe të në, atë në harëve. E qartë, mirë, faleminderit. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Shikues të nderuar, kemi ardhur në hapësirën e parë të reklamave për këtë ditë sot me për ato emisionit. Do të jemi shkurt, do të shkëputemi në këtë pjesë, ndërkaq që keni mundësi të ndiqni edhe parashikimin e motit me temperaturat minimale dhe maksimale për sot dhe nesër. Mos u largoni nga Report Televizioni, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Përshëndesim gjithë ata që sapo janë zgjuar dhe janë bashkuar me Report Televizion në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Ju kujtojmë që jemi në transmetim më direkt që nga ora 7, ku jemi duke folur pas titujve kryesorë të gazetave për temën e ditës, anti-KÇK-sh. A mendoni se duhet të kishte filluar nga politikanët pa dallime partijake? 93% kanë votuar deri në këtë moment e po dhe 7% janë të mendimit që nuk duhet kishte filluar nga politikanët. Pra në një farë mënyrë janë dakord që kanë nisur nga personat të cilët cilësohen si personat botës së krimit dhe që kanë patur probleme me drejtësinë, po dyshohet se pasurinë e tyre e kanë vendosur nga burime kriminale dhe nuk mund ta justifikojnë dot atë me punë të ndershme. Ne do të presim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë të emisionit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje nga Shkodra. Po, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Kam e fillu unë një gjova ata gazetën Panorama. Po? Për çështjet e minipunave të festivalit 11. Po? Po, duhet ta din e kemi këtu Panoramën politike e të gjithë se në atë kohë janë internu gra dhe vajza vetëm për minipunat, për mankimone e përveshje moderna gjoja në ektena kuna shtetit e qushin anena. Por ishte partia, ajo parti ku ishte Dr. Berisha sekretar, partijet 25 vjet. Ishte ku Skënder Gjenushi ishte ministër. Ishte Fatos Nana për në atë parti. Gjafa e tjerë ish ministra gjona, pra që ato pse nuk i dhanë të drejten e këtyne që banë internime dhe burgje ordinjere drejten e vjetërsis punë që kanë punu në kooperativa, kanë punu gjë.
ankohen për pensionistat. Po, çfarë pensionistat janë të vujta 30 vjet në Shqipëni. Janë me pensione shumë të ulta, pensione qesharake me 70.000 lek, 80.000 lek vjetra. Dhe 150.000 lek ose 100.000 lek është turpi i bos që ka bën politika shqiptare. Mua nuk më intereson se si e ka emrin partia. Mua më intereson si janë të kalu drejtat e njeriut në Shqipëri, drejtat e kafshëve e tjerë që po shihen mushur në për rruga dhe për qytete në Kataron. Pra këtu s'ka as drejtat njeriut, as drejtat në kafshëve, as kurrisen. Unë flas në emër shoqatë kombëtare punë e demokracisë si kryetar, pra që janë shkelit drejtave të njeriut. Lulzim Basha këta mos t'kjajnë hallin e pensionistave, se janë ta 30 vjetën në politikë, të majt e djavë, t'i kishin rregullu këta pensionista. Të fillojnë spaku e çdo gjë, qyshte doktor Berisha dete i funit, ministre se qa mund t'jen kryetar bashkie ta komunat e gjona. Nuk ka shpuna ba me këtë të banë ata, asisën s'kanë bërë, banë dënimet e herë për vedin radhë parë, atë fillojnë të populata një për një. E qartë. Se nërsh nuk bëhen puna, se këta kanë vetëm skarname, kanë dojna, e di që sa me një Evropa. Mirë, e qartë. Por, duhet din, shkojnë në Gjermani, dhe Bundestagu, e bisedojnë, po, ajo e din shumë mirë se ka kënë vetë në Gjermani si lenore, e din se që është komunizmi, e din se që është socializmi, e din të tanë, pra të regullin që ishte të shqiptarëve këtu mena për mena, se një shto nuk ma mërmenja se kam në status as kurrisen. Janë që gjithë fajtor politikan, të dhe fillojnë të politikan, gjyqtare, prokuror, kontrolin një për një, atena rregullohet gjendja në Shqipëni, urime. Mirë, faleminderit. Faleminderit që bërë pjesë e këtij komunikimi dhe që ndave mendimin me ne. Do të shkojmë në këtë moment tek një tjetër komunikim i drejt për drejt. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, më thuaj. Po, doja të jap opinionin tim lidhur me temën që ju e keni paraqitur sot. Absolutisht. Është një temë e gjetur dhe jam të poja. Dhe arsyeja është e dukshme, është e thjeshtë. Po shohim më duket më tepër një shfaqje. Një shfaqje e shëmtuar. I shkohet, nuk duhet përmend emra, por i shkon formulari Lut Berishës. Një i dënuar për jetë, gjykatat i japin pavajsin, kryetari i bashkisë e fut në punë. A thua se gjithë Durrësi kërkon fuqi punëtore dhe ngjelli që ai të merret te Lut Berisha. Pse nuk duhet i shkoj kryetarit bashkisë formularin e fillim? Sepse ai është kryetar bashkie në sajt Lut Berishës dhe Lut Berishave të tjerë. Jo, tani Durrësi s'ka kryetar, ka një kryetar të komanduar, po nëse flasin për një qytet tjetër. Të lutem, Lut Berisha kur ishte Vanxhush Dako, ka dalë garant dhe ka marrë në punë. Absolutisht. Ai nuk kandidoi e din të gjithë. Pse nuk kandidoi? Tjetër. Doja është pak jashtë temës që ju keni. Po, pa problem. Vitin e kaluar për fat keq kaloi 3 tërmete. Po. Të qeshor që kapi Juglindjen, 21 shtatorit edhe 26 nëntorit. Po. 26 nëntorit. Keni dëgjuar zotërin nderuar që mbas 26 nëntorit jetë fol për ata që u dëmtuan nga 21 shtatori, nuk i përmend më njëri askush. Asnjë lloj institucioni shtetëror, tan do të ndërtohen shtëpia, do të marrin dëmshpërtim, do të marrin kredit buta. Nuk ka asnjë lloj plani qeveritar në nivel qendror apo lokal që të merret me këta njerëz. Unë kam informacion dhe jam vetë një nga ata që temet kanë qenë të jashtëzakonshme dhe janë shtuar me këtë. Nuk janë në asnjë lloj liste, në asnjë lloj agjende. Fatmirësisht, pavarësisht se nuk pati viktima, po dëme ka patur edhe në 21 shtator. Temet materiale ishin të jashtëzakonshme. Po. Ishin biles ato thënë që tërmeti i nëntorit ishte me kishte pasoja më të rënda, po. Absolutisht. Unë mendimi tim personal është që kjo KÇK-ja është një fasadë dhe është për t'i futur shkopa në rrota spakut dhe byros hetimit që pritet të ngrihet. Pse kjo ishte një nismë qeveritare, pse mori të nismë kanë 6 vjet të pushtet. Pse se krijoi më parë kur ne ishim në emergjencë kriminale, sa ashtu jemi në fakt. Pse deri para se të krijohej spaku dhe byroja e hetimit. Tani për çfarë arsye? Tani
votuan një reformë 120 vota pro të dy krahët, le t'ja lejmë Spaku, ta shohim të Spaku se kemi parë. Le të tregoj veten Spaku, le të tregoj veten Biro e Hetimit. Kjo që kjo është një fasadë, dalin me ato kostume, dalin me ato syze. Një strukturë që presupozohet të jetë profesionale. Si mund të bëhesh profesionale me një strukturë që ti sapo e ke krijuar? Kur ke Ministria e Brendshme, ke gjithë ato struktura që me gjimën nëse ti do t'i lësh punojnë, janë më se profesionale. Ke renen, ke oficierët policisë gjyqësore, ke tërë atë staf të kualifikuar dhe me eksperiencë. Lërit punojnë dhe nuk ka nevojë fare për këtë KÇK-na që është kjo. E qartë, mirë, të falenderoj. Pakun e ke biron e timit. Ju falenderoj. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Sigurisht janë të ndarë edhe mendimet e qytetarëve në lidhje me atë se çfarë po ndodh pra me anti-KÇK-n. Sa e mbështesen dhe mendojnë që është një operacion i duhur për personat e cilët e kanë vendosur pasurinë e tyre me burime kriminale dhe që ndoshta nganjëherë duke shitur kashillik bëhen atë rrezikshëm për pjesën tjetër të komunitetit, sepse sigurisht kur jeton mes krimit, po themi nëse mund ta quajmë kështu, edhe pse nuk mund të flasim pa patur vendime gjykate, por kur jeton mes krimit përveç se rrezikon veten, rrezikon edhe komunitetin përreth, po ka një pjesë tjetër që e quajnë këtë thjesht si një show, qoftë edhe nga mënyra se si është krijuar, pra se si është zhvilluar deri në këtë momente, me syze, me zëdhënëse shtype që dalin edhe në komunikata për mediat me syzet e errta, apo edhe me uniformat e reja, apo gjithçka tjetër që ka përfshirë operacioni Forca e Ligjit. Megjithëse ne vijojmë diskutimin së bashku duke pritur në këtë moment e telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, më thuaj. Jam plotësisht dakord për anti-KÇK-n për të filloj nga qeveritarët. Po. Por jam kundra të filloj nga këto parti politike edhe nga këto që dalën ofëlea çfarë janë këto. Jam pro të ndiqet direkt nga Amerika ose nga Bashkimi Evropian. Se këta do dalën me doçka si akullore të pastra fare. Po. Prandaj që këto janë anti-KÇK dhe që po nxjerrin këta janë një fluskë sapuni për të bërë më shumë show televizive dhe për ta na shkaluar disa përgjegjësi që ta kanë për veten e tyre. Po pse mendon që ka ardhur pikërisht në këtë moment anti-KÇK-ja pas gati 7 vitesh qeverisje nga ana e qeverisë? Po këta duan të mbulojnë këtë spakun që doli të bëjnë ndonjë hetim tjetër edhe futën njëherë një KÇK, njëherë një. Pra ti mendon që pas kësaj duhet të fshihet diçka shumë më e madhe, përdesa po del kjo do të thotë që po fshehin diçka më të madhe sipas jush. Po pikërisht pa atë e ditë gjithë populli nuk është e nevojshme dhe emisioni që po bën yve shumë i goditur. Po këtë diçka e di gjithë populli, po kjo duhet të ndiqet o nga Amerika o duhet një dorë fort të shumë që të filloj nga politikanët edhe të nxjerrët të gjithë në njësi të mos shikoj të majtë të djasa, po çka politikan Shqipëria. Vetëm kështu mundet të ketë besim populli, ndryshe këti populli është vrarë shpresa, nuk u ka shpresë me as për anti-KÇK, as për çfarë do lloj që të nxjerrin këta. E qartë, mirë, faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek komunikimi i radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit, zotëri. Më thuaj. Për këtë temës, unë kam mendimin se kjo anti-KÇK duhet të filloj me gjyqtarë dhe prokurorët, sepse ato janë buroja e krimit. Ato i mbrojnë politikanët dhe pasi të mbaroj, ose po thuajse paralelisht, duhet të filloj patjetër edhe me politikanët, por jo sot, për këto që janë pushtet sot, po nga politikanët që nga viti 1992. Duhet të filloj. Edhe duhet bëhet me korrektësi më të madhe dhe të veproj me ashpërsi më të madhe ndaj këtyre personave. Për sa i përket pash atje edhe një gazetë ishte lexuar sot edhe në një emision, Sali Berisha bën të thirrje për revolucion. Po. Nuk di, kujtoj Don Kishotit, i cili u ndesh me vullit e erës, edhe atje u sagatos. Prandaj edhe Berisha besoj këtë fat do të ketë, nëse do të ketë këtë mendje. Revolucionin nuk e bëjnë menshevikët. Revolucionin e bëjnë bolshevikët, e bëjnë shumica,
qose për me 30%, 32%, 33%, sa ka Partia Demokratike, kur nuk mund të bëjë revolucion, edhe kur nuk do të dali fitues nga revolucioni. Ai gjithmonë do të humbi. Por shpresojmë të SPAK-u, i cili duhet të fillojë me peshje të mëdha. Vetëm kjo do ta ndryshojë të ardhmen e Shqipërisë. Po për mendimin tim, edhe reforma, jo reforma në drejtësi, kjo vetingu në drejtësi, edhe SPAK-u nuk po fillojnë nga peshje të mëdha. Ashtu siç ka thënë ambasadori amerikan Donald Tusk. Po fillojnë këto të veçjet fare që nuk kanë as i pesh krahasim ato të mëdha. Këto të mëdha janë iniciatorët, të janë mbrojtësit atyre të veçjeve që kanë bërë krime përcaktëra. Faleminderit. E qartë, faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat mendimin me ne. Do të shkojmë te komunikimi i radhës në këtë moment. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Po, më thuaj. A mund të bëmi pjesë e emisionit? Sa po je bër? Mirëmëngjes. Po, më thuaj pra, po të lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Po, më thuaj. Mirëmëngjes. Po, mirë se erdhe. Urime për emisionin. Faleminderit që u bëre pjesë. Po, politika shqiptare është qelbur fare më. E mbrëm krimin e para, gjyqtar, prokuror, dhe del për dera, dhe i del në krah, gjyqtarë dhe prokurorëve si kur po ju bën në diçka. Atyre se jo është bërë atë që fari duhet bërë. Më kupton? Po. E që e kanë qurë Shqipërinë 30 vite vetëm mrapa, shkatrun ekonominë, shkatrun uzina, fabrika, kombinate, lëshu në zero. Vodhen Florinin, turpi zotit të dënosh një fshatar që vodhi Florinin. Ka fshatar që e hapa të dhe s'përgjigjen para popullit. Ato duhen kap të parit ke vetingu, ato duhen kap të parit ke SPAK-u, ato ke KÇK-ja, atëherë ka fillu reforma. Faleminderit. Faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që ndave mendimin tënd me ne. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin në televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje, përshëndes për emisionin. Po, më thuaj. Jam i dëgjuar si rregull të emisionit tuaj. Faleminderit. Këto është diçka këtu është, kjo KÇK-ja, është diçka që nuk është kapur nga themeli, por kjo është kapur nga maja. Një fjalë duhet kapet nga rronjët kush janë këto? Këto janë rronjët të gjithë këto prokurorë, gjyqtar, deputet, një fjalë kuadra, një fjalë kryeministër, me radhë, atëherë këto është bërë një diçka për shqiptarët. Sikurse, këto që janë dënu, këto janë një fjalë kanë lidhje në këto pushtetarë, me deputet, një fjalë që janë mbrojtur, dhe këto janë të e bërë dënimin, edhe u merë edhe pasuria. Një fjalë pasuria, një fjalë këtyne, të merët, një fjalë që është kundër vajtje, dakord, por atëherë dy gjana një fjalë, o të merët pasuria edhe të dalin nga burgu, ose një fjalë të lihet pasuria, një fjalë që të kalojnë popullit, një fjalë pasuria atyre, një fjalë për këto nuk kanë bërë një diçka popullit. Këta nuk kanë zgjedhur një fjalë pasurinë e popullit. Një fjalë këta kanë bërë krim, një fjalë që dënohet me ligj, edhe dënohet me ligj, po jo të dyja tani. Një fjalë o pasuria o dënimi. Dënimi dënohet krimi. Një fjalë të bëhet një ulje për këta, edhe të dalin nga burgu, një fjalë që një dënim maksimal, jo dënim një fjalë i detyrueshëm, një fjalë që është një dënim shumë i madh, një fjalë për këto. Ato që kanë bërë krime, jam dakord, një fjalë që kanë bërë vrasje, kanë bërë këto, një fjalë dakord. Po me drogë jam kap një fjalë nga pushtetarët janë ato që qysh Partia Demokratike që e lindi këtë punë me fjalë që thonë që janë të pasur. Nuk janë të pasur Partia Demokratike. Partia Demokratike ka bërë gjithçka ka bërë për këtë Shqipëri. Ka bërë krime më të mëdha. Qysh ke droga, qysh ke pasuria e popullit që e prishi komplet, qysh ke shumiti pensionet, një fjalë, moshën e pensionet minatorët e bëni 60 vjeç, 50 vjeç e bëni 60 vjeç. Një fjalë. Çfarë na dha Partia Demokratike ne? Po edhe kjo ka shumë minuse. Po më e mirë si Partia Demokratike është kjo. Sa për gjeni, ta dilë edhe populli.
Po ma të bëj nga për popli nuk është edhe kjo. Ta kaloni mirë dhe faleminderit, respekt. E qartë, faleminderit. Respekt edhe një ditë mbar urojmë edhe për ju, ndërsa do të shkojmë tek një tjetër telefonat, ka përshtypjen do të jetë e fundit përpara se të kalojmë tek hapësira e trafikut për të parë se si paraqitet gjendja e lëvizjes automjeteve në kryeqytet. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Lidhur me temë. Po, më thuaj. Doktor Zagje, është mëse domosdoshme që duhet të fillim nga politikanët. Pa dallim krahu. Sepse ky problem është një trekëndës që ka 30 vjet që vazhdon. Po. Është politika, është drejtësia dhe kriminalët. Dhe këta janë bërë të tillë sepse kanë këtë mbështetje, dhe këta mbajnë me karburant njëri tjetrin. Po nuk u bë kjo, po këta vetë ata nuk e bëjnë. Kjo bëhet duke vendosur ndaj Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Ndryshe kriminalët do mbjetojnë se politikanë nga kriminalët për mendimin tim e disa ndryshimi kanë. Sepse këta politikanë dalin në foltore dhe na mbushin mendjen e janë të kullarizur. Po duhet që foltore dhe kullarët kanë një emër së bashku, të dy palët kriminal. Sepse thas mbajnë me karburant njëri tjetrin. Nuk do ishte asnjëri kaq i fortë nga këta, po mos kishin mbështetjen e politikës dhe mbështetjen e drejtësisë. Në qartë, mirë, faleminderit. Përshëndetje. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne për temën e ditës, ndërsa shikues të nderuar kemi ardhur kështu në fund të kësaj hapësire për pjesën e dytë të telefonatave, sepse në këtë moment do të jemi me kamerat nëpër qytet, pra me kamerat rrugore nëpër qytet për të parë se si paraqitet lëvizja e automjeteve. Sigurisht kjo pjesë e shkurtër e këtij emisioni shërben edhe si një këshill apo si një orientim për gjithë ju që nuk keni dalë ende nga shtëpia, keni për të bërë punët e ditës, por sigurisht doni të zgjidhni rrugën me më pak trafik dhe ne ndoshta ju japim atë ndihmesën apo indicjen e parë për ditën e sotme. Regjia do të na ndihmojë në këtë momente për të parë se në cilën zonë të kryeqytetit ndodhemi këtu. Jemi tek pallati me shigjeta, siç duket edhe këtu lëvizja e automjeteve paraqitet të qetë paktën deri në këtë momenteve, përveç rasteve kur automjetet duhet të presin në semaforin, nuk është se ka ndonjë fluks automjetesh pra apo rradhë kilometrike siç mund të jemi mësuar të shohim më shpeshherë nëpër Tiranë. Lëm pas pallatin me shigjeta për të shkuar tek një tjetër zonë në kryeqytet. Këtu jemi tek rruga e Elbasanit, aty ku edhe këtu ka një lëvizje normale të automjeteve, sepse para deri në këtë moment nuk paraqitet ndonjë rradhë kilometrike e lëvizjes së tyre, përveç se një qarkullimi normal i cili vijon që në orët e para të mëngjesit. Edhe aty shikojmë automjetet që duhet të presin në semafor. Kjo është pravonesa e vetme që mund të krijohet, por për pjesën tjetër nuk është se kemi probleme. Në këtë momente jemi tek Don Bosco, siç duket kjo është një prej zonave më të qeta të paktën deri në këtë moment, sepse përveç mjeteve të transportit publik nuk ka lëvizje të tjera pra të lodhshme ose të lëvizje të cilat mund të krijojnë probleme për ju që jeni duke udhëtuar në këtë moment drejt kësaj zone. Lëm pas edhe Don Bosco për të shkuar edhe në një apo dy destinacione të tjera përpara se të ndahemi dhe të kalojmë së bashku në reklama dhe sigurisht ju ndihmojmë pra për të patur edhe një lëvizje të qetë. Këtu jemi tek stacioni i trenit, në fakt këtu vetëm njëra anë e rrugës është e lirë për të kaluar, sepse në anën tjetër po zhvillohen punimet dhe ndoshta gjatë ditës kjo ka krijuar një trafik apo një vështirësi në qarkullimin, por të paktën deri në këtë momente situata edhe këtu paraqitet e qetë. Kjo ishin shikues të nderuar akset që kishin përzgjedhur për këtë mëngjes për të treguar se si paraqitet lëvizja e automjeteve. Më ka ardhur flesh informativ i orës 8, të cilin do ndjekim menjëherë pas reklamave. Në fakt çdo të dielës ajo që bëjmë sondazh ka një lëvizje të projeksionit përfundimtar të asaj se çfarë ndodh me votat tuaja, por të paktën deri në këtë momente jemi ndër ditët e rradha ku e para ka një hendek shumë të madh midis përgjigjes po dhe jo. Pjesa dërmuese e juve që keni votuar mendoni që sigurisht pra duhet të nisë paketa nga politikanët e Shqipërisë pa dallime partijake dhe pjesa tjetër ka të bëjë pikërisht edhe me mosndryshimin e këtij rezultati, sepse që në orën 7:18 minuta kur ne kemi prezantuar sondazhin vijon të jetë
i njëjtë, pra 94% mendojnë që po, duhet të nisë nga politikanët, ndërsa 6% janë të mendimit që nuk ka pse të nisë nga politikanët, sepse anti-KÇK-ja është mirë që ka nisur, apo duhet të niste edhe nga personat të cilët nuk e justifikojnë dot burimin e pasurisë së tyre. Për të mos ngërë më shumë kohë duke folur unë, ju lë radhën ju sepse sigurisht kjo është koha dhe hapësira juaj. Presim telefonatën e parë për këtë pjesë të fundit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, më thuaj. Unë mendoj që të nisë më parë nga politikanët. Po. Ata duhen parë nga i kanë venet pasurinë, edhe ata që kanë venë me probleme me gjëra tjera me pisleqe, dakord janë, po më parë nga politikanët. Edhe të dalë gjë në fund pastaj. Kjo është gjë me saktë e mendoj unë me mirë. Ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Po prisja mendoja që mos ke diçka pushtuar. Faleminderit që u bërë pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Urime të emisionin. Po, më thuaj. Deshat mere dhe unë pjesë në të sondazhin tuaj. Po. Jam plotësisht dakord me të parafolësit. Ajo, anti-KÇK-ja duhet filloj nga politikanët. Të përndoj të policia, të këto bashkjaket e të gjitha më radhë, po filloj nga lartë. Nga koka i themi në vejteja. E para, e dyta. Po. Desha të shtoj atë në emisionin tuaj. Po. Nëse është e mundur, është detyra e juaja si gazetar. Po. Të organizori një emision ku numri i deputetëve nga 140 që kemi neve, është Shkurt si një grush popull që kemi neve, përse na duhen ta 140 deputetë. Se mos të përgjysmohet numri. Okej, tani nuk e di se çfarë mund ndodh gjatë javës. Organizoni një emision ku të merre mendime nga njerëz të thjeshtë në terren, në fshat, në qytet, kudo që janë. Ata thirrën e politikanë, mendim kanë. E drejtë. Para 5-6 muajsh, folën që jemi dakord si bashkë me këta të tjerët të pozitës që ta shikojmë numrin. Mi po tani, me që po bëjmë të reformën zgjedhore, para në heqë, si duket janë dakord të dyja palët, kryesore, i mos ta prekin veten e tyre. E qartë, mirë. Ska, 80 deputeti duhet Shqipërisë. Të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë dhe sigurisht do ta marrim në konsiderat këtë temë për të diskutuar së bashku me të gjithë teleshikuesit. Fatkeqësisht ka përfunduar këtu, shikues të nderuar, emisioni Shtypi i ditës dhe ju. Kaq kohë kishim në dispozicion për të pritur 2 telefonata pas fleshit informativ të orës 8, ndërsa ju kujtoj që menjëherë pas pak vijnë ditët kryesore të gazetave për ju që i humbët në transmetimin e parë direkt të orës 7. Bashkë do takohemi në fleshin informativ të orës 9. Deri atëherë, mirëmbëjtje.